E nisim me gazetën Panorama, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, legalizimi, lista e dytë me pronarët që përfitojnë kompensim. Tokat e zaptuara, qeveria ka vendosur të kompensoj disa ish pronarë, pasurit e të cilve janë zaptuar e më pas legalizuar nga qeveritë ndryshme. Gazeta sjell sot listën e dytë me përfituesit që dëmshpërblehen në vlerat ndryshme monetare, bazuar në metrat e tokës së humbur. Bëhet fjalë për disa prona në Lezhë, Gjirokastër, Tiranë, Kamz, Vorë, Elbasan, Durrës, Shkodër, Kavaj dhe Vlorë. Të gjithë përfitojnë në total një vlerë në masën e 597.1 milion lekësh. Në faqen 16 dhe 17 lexoni më shumë. Cenoklosi dështim spektakolar në krye dëtatimeve KLSH në 2022-shin borxhi dëtimor 1.4 miliard euro, mos realizimi planit 90 milion euro. U rimbursua 38 milion euro më shumë se plani, si pas KLSH, këto veprime janë në kundërshtim me ligjin për procedurat dëtimore. Samiti diasporës mbledh shqiptarët në Tiranë, Rama, jemi më të bashkuar, fjala jon do shkruhet në historinë e botës. Kryeministri, njëshat e Shqipërisë, Kosovës e Maqedonisë e quan futbollin në Europë. Emigrantët, marveshja mbrin në kuvend, opozita do të qoj në kushtetuese. Shkrimtari, ardhja e nazizmit, tronditja deri në vetvrasje e Stefan Zweigut me bashkëshorten. Historia në Arlington, aty ku gjendet streha e familjes Kennedy, nga Uvil Zajmi. Adheu është lakuriq, më jepni një top të bje regjimit, thirja e Trifon Gjagjikës, poetit Pavar, drama e sekretarit të Faik Konicës. Në rubrikën e opinioneve, Shqipëria e sotme, peng dhe sukses shqiptar dhe ndërkombëtar, nga Gjevat Mustafa. Luftën nacional shqirimtare nuk mund të gjykojnë amator, nga Zeno Jahaj Agron Bërdaj. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës Panorama për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, KLSH, borxhi frikshëm i tatimeve të Cenokloshit arriti 1.4 miliard euro, kontrolli i lartë i shtetit, mos realizimi planit në 2022-shin, 90 milion euro. Zbardhet raporti, u rimbursua 38 milion euro më shumë se plani, këto veprime janë në kundërshtim me ligjin për procedurat tatimore në Shqipëri. Shqipërisë i shtohet një fest zyrtare, Rama, shqiptarët nuk kanë qenë kur mirë sa sot. Kryeministri, pesha jon është rritur. Samiti diasporës, kryetari qeverisë, asnjë objektiv nuk është i paarritshëm. Raporti, financimet e Bashkimit Evropian për bujqësinë shqiptare, 33.5 milion euro pa rregullsi. Marveshja për emigrantët, opozita paralajmëron dërgimin në kushtetuese, Berisha, grupi parlamentar, ishte në parim dakord. Dosja e SPAK, telefonat e koduar u bllokuan në Dogan. Si forti Kuksit, kërcënoi oficerin e shërbimit informativ. Hetimet shisnin metadon kundrejt pagesave, prokuroria dërgon për gjykim infermieren dhe një tjetër. Dosier nga Fatos Veliu, Ajten Toptani, flamurin e pavarësisë së kryeqytetit, e ka ngritur Refik Toptani. Dokumentet ishte për ndjekurit lista e re me emrat e 15.000 përfituesve. Në rubrikën e opinioneve të ditës, nga Gent Zburimi, samiti diasporës, mos përfillja e radhës, ndaj diasporës së Shqipërisë. Nga Lutfi Dervishi, baba vangat e banaqeve televizive. Ishin titujt kryesorë të faqes së parë të gazetës shqiptare për të kaluar tani te një tjetër gazet, është e përditshmja Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, bomba e KE,
abuzimet në Shqipëri tre fish më shumë se në gjithë Ballkanin. Buqësia mes vuajtjeve të fermerve, favorizimit oligarkëve, politikanëve vendorë për qëllime elektorale dhe botës së krimit. Abuzimet në AZBR, të njëjta me skemën e inceneratorëve, janë marrë parat dhe nuk është ndërtuar gjë, pasi fondet nuk jepeshin pa 40% bakshish. Tentativa për mbylljen e çështjes dhe thirrja e opozitës që SPAK ta hetoi krivcën, edhe pse pas saj fshihet oligarkia. Ekspertët e KE-s theksojnë se në Turqi u gjetën 208 raste të parregullta me më pak se 10.000 euro, ku popullësia është mbi 90 milion banor, ndërsa Shqipëria ka abuzuar me 33.5 milion euro. 27 bashki kanë zhvilluar mbi 4.000 ankande fiktive, skandali dhoma kombëtare për mbaruesve privat bën kallëzim në SPAK për shitjen nga bashkitë të pronave. Të gjitha ankandet e treta janë shitur 90.000 euro, e njëta shifër shihet për pronat në Durrës, Elbasan, Korçë, si edhe për Toka dhe Troje në Bregdet. Qytetarve që u janë grabitur pronat me metodën online pranë drejtorive vendore të kadastrës, përmes një skeme mashtrimi me mikrokredi që përbën një nga mashtrimet më të mëdha financiare pas piramidave. Samiti i tretë i diasporës, Begaj dhe Rama, mirëpritën përfaqësuesit e trojeve shqiptare në samitin dyditor. Jeni promotor të traditës shqiptare. Kryebashkiaku Veliaj, buxheti i Tiranës 10 herë më i madh se më parë, sot qyteti është më i sigurt, është rritur vlera e pronës dhe turistët. Kesh kapet mat, dy ditë para rreshjeve bleu mbi 14 milion euro energji elektrike dhe me njëherë filloi shitjen duke avulluar 10 milion euro. Kompania e çekapeve, ortake me të kërkuarit nga drejtësia, përgjimet zbardhin skemën e zinxhirit mafioz. Në vitin 2018, Marketing Distribution, kompania e famshme e check-upit në Shqipëri, që zotrohet nga Vilma Nushi dhe ka në dorë shëndetin e shqiptarve, rezulton të ketë një derdhje prej 1.16 miliard lekësh. Kjo duket sikur është edhe shuma e parë e investimit për ndërtimin e kullës pranë ish ekspozitës. Aktualitet, qeveria shpenzoi 76 milion euro për blerje dhe mirëmbajtje helikopterësh, por zjarret shuhen me lopata dhe avion grek. Nepotizmi, laureta e Alp Kontroll i jep 500 milion pagar Grigor Jotit. 111 vjetori i pavarësis, krijimi i qeverisë përkohshme të Ismail Qemalit, ja 10 ministrat, dhe pse kryeministri mbulonte edhe ministrin e jashme. Shezai Rokaj, akademik Recep Ismaili, personalitet i gjuhësis. Në rubrikën e opinioneve, tamtamet e sultanit dhe diaspora patriotike nga Agim Nesho, ish ambasador në New York. Tomori i Beratit, një shekull futboll nga Agron Kaja. Në suplementin Pena Shqiptare, ndër të tjera do të lexoni Izet Sheu, Vendlindja. Natasha Lako, pasuri e madhe, kjo e Vladimir Priftit. Remzi Lami, në fillimet e pluralizmit. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tani tek një tjetër e përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, kampi i emigrantëve, opozita e Berishës çon në ramën në kushtetuese. Deputetët e Partisë Demokratike, që janë pjesë e grupimit Berisha Bardhi, vendosën dje që të dërgojnë në gjykatën kushtetuese marrëveshjen Rama Meloni për ngritjen e kampit të refugjatëve në Lezhë. Si u arrit në këtë vendim dhe kundërshtia e disa deputetëve. Në faqen 2 lexoni më shumë. Analiza moral mbi patriotizmin e patriotëve shqiptar nga Leonard Veizi.
kush jemi ne në 10 vjet. Intervista Wolfgang Petrish për parimi I dialogut Prishtin-Beograd mund të mos jetë I shpejt. Samiti diaspora mbledh liderët shqiptar mungon Kurti. Në Tiranë u mbajt dje samiti diasporës ku të pranishëm ishin liderët shqiptar në Ballkan, por u pa mos prania e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Rama do shkruhet fjala jon në historinë e botës. Sot jemi nivel tjetër. Në suplementin trend, janë në çfarë situatash ju e njihni vërtet një person. Stresi I takimit të parë, ja çfarë duhet të bëni për ta kapërcyer. Ishin në titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tani tek e përditshmja Dita. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme nga Bedri Islami, krimi ka emër. Nga metrat katror të gjykatës Iliriana të 3 milion euro të babës dhe migjave, hija e ndyre politikës së vjetër tek drejtësia e re. Rasti Oldashi si rast tipik I rihedhjes në erë të besimit publik dhe rikthimit në drejtësinë e mëhershme. Është rasti kur politika e vëposht vetes drejtësinë, e sundon, e deformon dhe në fund na shkel të gjithëve dinjitetin. Partia Socialiste e Ramës, shteti dhe rithemelimi. Nga Artan Duka. Pse pala përball dhe vetë sistemi në tërsi meket e shtanget në ngërç përball kaosit dhe anarkisë radhës prej atyre që po bëjnë sërish cupin në demokraci. Programi 2023, lista e mjekëve që do përfitojnë kredite buta për strehim, njoftimi I Ministrisë Shëndetësisë. Në brendësi, xhebro gjika dhe kodi zakonor I tërbaçit, tradit histori. Disiplina si aja e të gjitha reformave, nga letrat e lexuesve. Ligji dhe publikja, rasti I portit të Vlorës dhe raporti plot pikpyetje shtet-biznes, investimi strategjik. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Dita për të kaluar tani tek e përditshmja sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Frokçupi nxjerr të fshehtat tronditse të lirimit të Maltezit nga Burgu, ja dhurata që mori gjykatësia, mesazhi I koduar I Berishës nga frika e prangave të spak për veten dhe fëmijët e tij. Dhe pagesat maramëndse që ka bërë për të prishur provat e 21 janarit dhe gërdecit. Japse spak kërkon përjashtimin e Iliriana Oldashit nga çështja Maltezi dhe kush është gjyqtarja që ka në dorë fatin e dhëndrit të Berishës. SBA-ja alarmuar për sulmet e shantazhet e Berishës dhe bandës së tij mediatike ndaj gjyqtares që arrestoi dhëndrin dhe e izoloi. Shton truprojat për Irena Gjokën. Fundoset Frida Krifca dhe zinxhiri drejtues I AZBR. BE plas skandalin, gjen 33.5 milion euro pa rregullsi në fondet e bujqësisë, sa 71% e abuzimeve në të gjithë Ballkanin. Ndima ekonomike jo më pak se 16.000 lek në muaj, zbardhet drafti, paralajmërohet edhe strehim për 13.000 familje deri në fund të 2025-s. Ja kush përfiton. Haxhi Ballgjini, kjo kombëtare ka pritshmëri të larta, Silvinjo me siguri që ka reflektuar gjatë nga barazimi I fundit. Në rubrikën e komenteve dhe analizave nga Tomor Shasho, askush nuk mund të vërdor mbi fotot dhe filmat e çdo periudhe historike, ato I përkasin historisë. Nga Vladimir Shyti, çeku I bardh që po mbron sot doktorin komunist Berisha. Nga rajoni dhe bota, ja plani ballkanik I NATO-s nëse Vladimir Putin rindez një tjetër luftë të përgjakshme, zbardhen të gjitha prapaskenat e vizitës blitz të Stoltenberg në rajon.
Rikthehet makthi I koronavirusit, një tjetër sëmundje misterioze pushton Kinën, raporti tronditës ngre alarmin në të gjithë botën, japse masat drastike të kohës së COVID-19 mund të vendosen sërish së shpejti. Trumpi holandez fiton zgjedhjet, Brukseli në shok, Holanda mund të kopjoj Britaninë e Madhe dhe të largohet nga bashkimi Europian, japse I gjithë kontinenti është në buzë të greminës. Një perde e re e hekurt po ngrihet në Evropë. Si BE po kërkon ta izoloj totalisht Rusin, Finlanda blindon kufirin, ja shtetet që mund të ndjekin rrugën e saj. Ja si po tentojnë të falsifikojnë historin e luftës partizane, pseudo-historianët Uran Putka, Romeo Gurakuqi, Agron Tufa e Qelo Hoxha. Në prapasken po ndihmojen nga socialistët Spartak Braho, zbardh prapaskenat e forta. Muharrem Xhafa rrëfen sekretet e errëta që fshe Ismail Kadare. Shkrimtar hipokrit, ja lidhjet e tij të ngushta me Enver Hoxhën dhe si e ktheu pllakën pas arratisjes në vitet 90. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Sot për të lexuar tani të përditshmen sportive Panorama Sport. Egnatia sakaton demat, Olsi Rama të mos luaj. Partizani barazon në Rogozhin dhe mbyll me 9 lojtar. Dëmtohen Rënd, Preka dhe Bytyçi. Drejtori Kuq në një kampionat serioz, kjo ndeshje duhet I shtyr. Tirana bën çmenduri në fund, Halili lojtarët t'i vën gishtin kokës. Kuksi akuzon arbitrat, zbardhen prapaskenat me shitjen e klubit. Nga ndeshjet e javës së 13, dje Egnatia Partizani 1-1, Dinamo Erzeni 1-0, Tirana Kuksi 3-2. Sot, Vllaznia Laçi dhe Skënderbeu Teuta. Intervista, Shqipet I shkojnë në shtëpi, Kaplani dua në grup Gjermanin. Ngjiten blut, Dinamo në ashensor e nderon Hoxha ndaj Erzenit. Në Korç, Teuta sfidon Skënderbeun, Gvozdenovic driblon për Shqipëri-Serbi. Borxhet 2 milion euro, Idrizi japse nuk paguaj. Flamurtari, detyrimet në tatime, administratori, s'ka rregulla, vetëm ne I deklarojmë të plota. Vllaznia, Osmani pres ndryshimin e mundim Laçin. Nga sporti huaj ish drejtori Milanit, Maldini, titulli I Interit, tentova mesin për 10 ditë. Prag sfida, Lautaro e Turam të frikshëm, por Juvja ka freski. Spanjë, jo vetëm titulli, Reali e Barcelona lëvizën 1.6 miliard euro. Nga Anglia, West Hami nuk e çdor një sulmin total për brojën. Gjermani, Tuhel po numëron ditët, Bayerni do Alonzon në 2024. Ishte gazeta Panorama Sport me titujt kryesor të faqes së saj të parë për të lexuar dhe njëherë të përditshmen Panorama. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, legalizimi, lista e dytë me pronarët që përfitojnë kompensim. Tokat e zaptuara, qeveria ka vendosur të kompensojë disa ish pronarë, pasuritet të cilve janë zaptuar e më pas legalizuar nga qeveritë të ndryshme. Gazeta sjell sot listën e dytë me përfituesit që dëm shpërblehen në vlerat të ndryshme monetare bazuar në metrat e tokës së humbur. Bëhet fjalë për disa prona në Lezhë, Gjirokastër, Tiranë, Kamzë, Vorë, Elbasan, Durrës, Shkodër, Kavaj dhe Vlorë. Të gjithë përfitojnë në total një vlerë në masën e 597.1 milion lekësh. Ceno Klosi dështim spektakolar në krye të tatimeve, KLSH në 2022-shin borxhi tatimor 1.4 miliard euro, mos realizimi I planit 90 milion euro. U rimbursua 38 milion euro më shumë se plani, sipas KLSH këto veprime janë në kundërshtim me ligjin për procedurat tatimore. Samiti diasporës mbledh shqiptarët në Tiranë, Rama jemi më të bashkuar, fjala jon do shkruhet në historinë e botës. Kryeministri, njëshat e Shqipërisë, Kosovës e Maqedonisë
e quajnë futbolin në Europë. Emigrantët, marveshja mbrin në kuvend, opozita do ta çojë në kushtetuese. Shkrimtari, ardhja e nazizmit, tronditja deri në vetvrasje e Stefan Zweigut me bashkëshorten. Historia në Arlington, aty ku gjendet streha e familjes Kennedy nga Uvil Zajmi. Adheu është Lakuriq, më jepni një top të bia regjimit, thirja e Trifon Gjagjikës, poetit Pavar, drama e sekretarit të Faikonicës. Në rubrikën e opinioneve, Shqipëria e sotme, peng dhe sukses shqiptar dhe ndërkombëtar nga Xhevat Mustafa. Luftën nacional qërimtare nuk mund të gjykojnë amator nga Zeno Jahaj dhe Agron Bërdaj. Ishte gazeta Panorama me titujt kryesorë të faqes së saj të parë, me cilën kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës.